këtë shtëpi gjenqetsin. Sahit Gashi nga Lapushniku ka më shumë se 66 vite që është shpërngulur në Mitrovic, pikërisht në shtëpin që e ka ndërtuar vet. Në fëmiri, a ju përball me probleme të shumta duke mos pasur as kulm mbi kokë. Për një familjës të varfër, që s'kom pas, mëj me thonë a shpi për bani. Baba më për dek, rëmet i pas shpi, të ka pas pasur një për pashrit krejt. E falëndëroj që s'më kalon asë tru. Shumë mirë. Edhe pse familja e tij nuk ka pasur të ardhura financiare, ai nuk e ka menduar asnjëherë largimin nga vendi. Gjithmonë më kanë për qëtu. Se thonë një fjallë popullore. Thonë, njone kur ka dalë Turqi, tha përmbi nërmen fjallë të Mis Ahmet, kur të e ka birë gurë, hje kranë sa onë van vetë, se dur për venë, shkon male. Por, gjithë që ka ndryshoj, kur mori rrugën për të punuar në qytetin e mineraleve, në Mitrovic. Më se kreba o shtri nërmatës Jugoslave, një shokë e jam e kështë ishkon punëtor të në trepëse. Edhe për në thasë sa si shka është atje se ku marrë vështë të trepëca po marrë këtë punëtor, e më ardhë atje. Edhe bëhën ashtu. Me një herë ku marrë që të tri herë ku marrë pella po shikit të që tërë kom, edhe tri herë anë, se s'kisha pare. Në në me e për këtë bukët mistrës e të një shtjelë, edhe u përësova që të. Atje filloj punën dhe vazhdoj për 30 vjet të jetës së tij si minator. Për fillim e gjithë minatorën e kom pasë shvirtë edhe në zamër. Gjithë. 30 vjetë kom punu, gjithë mund kemi pasë më abetet mira. Jo së lënë për është interesant që me më abet minatorëve, me ndijet minatorëve, nuk ka kërkun. Ka bo vakio lëndu pëntore atë në minirë. Kemi shku 5-6 mastinën të mjekë me tha, ka nevoj me dhe gjakë. O, s'ka nevoj se nestër, ka me në shu marë shpikë, pa ikni. Qashë kemi pasë, në zdi që shme thonë. Rogën në kom pasë bara me kryetare në komunës. Ta në të në konë. Edhe që kom puna shtirë, po rogën të në këtë mirë. Rogën të në këtë mirë. E ndonë se është 90 vjeqarë, kujtimet ende i ka të freskëta për punën dhe vështirësit që ka kaluar. Për thëmë 4 klasë fillore, pas që këmë pas asa tu. E kur këmë marë minjerë këtu, minjerë s'ka pas kur farë teknike. Vesh lëpata edhe fuqia e njerët minjerë. Asë një lokomotivë s'a konë aty. Një konë. Një lokomotivë ka që të vëzit këtë punëtorë dhere këtë tash atë në 16 pëj. Tunelet që tu, edhe një akone vëzit ke jugin atje në horizontën e gjasht, këto tjera të kretë me vagonet, njerët të shtu vagonin, unë vetë ju konë vend të lokomotivës. Të posh përpjet me bajt zëjarë. Por, ngjarjen më të rëndë që e përjetoj në minjer ishte vdekja e djalit 20 vjeqar. Djali për 5 mujmë ka shku në trepës.
Ditëm ditë kër i ka bë, 5 muaj, e hupi jetën. Ma shkurt nuk përdi kërkush. Atë në galeri karo. Sër në ratë liftit. A unë vëndu me këtyja, ka në poshema të, ka në vend fiqele të. E bëjagia ka morë mena që delë për që të ujtë atje. Ata në s'ka mujtë atje. Ndërsa sot, 90 vjeçari bën njëjtën mes fshatit dhe qytetit.